30 familje në lagjen Mark Lula të Shkodres do të kenë shërbimin e kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeza. Investimi I sjelljes kanalizimeve në Shkodër realizohet pas rreth 30 viteve në një zonë që u bashkan gjithë qytetit pas vitit 1990. Inxhinieri Mysaret Myrtja thotë se ky investim shmang përdorimin e gropave septike që banoret kishin në atë zonë. Fondet tona po bëjmë lidhjen e kësaj rruge me kanalizimet e ujrave të zeza, njëkohësisht edhe për kullimin e ujrave të bardha. Janë rreth 30 familje të kjo rrugë. Jemi në fazën e fundit kanalizimeve të ujrave të zeza të kësaj rruge. Disniveli kësaj zone Munazën Lindore ka bërë të pamundur lidhjen e kanalizimeve me kolektorin kryesor. Inxhinieri Myrtja shton se UKSH gjeti një zgjidhje tjetër duke bërë lidhje me rrugën Vllaznimi. Që ndodhët në krahun tjetër. Për të lidhë me kolektorin kryesor tek unaza lindore, ishte e pa mujten për arsye të kotave të disnivelit, dhe ne kemi gjetur një zgjidhje teknike që ta kalojmë kolektor tek rruga Vllaznimi, bëhet teknikisht e mundur evadimi I ujrave të zeza dhe ujrave të qetë tek kësaj rruge. Edhe banoret e kanë kërkuar herë mas herë. Ne jemi të interesuar që në zonat ku është nevojshme të nërhym përveç detyrave tjera që kena për mirëmbajtjen e rrjetit dhe shërbimet ditore të gjithë qytetit për kanalizime. Banorët që për 30 vite që ndruan pa kanalizime thonë se kjo ndërhyrje do ta zgjidhë këtë problem që I shqetëson prej kohësh. Situata këtu ka qenë shumë e rëndë, sepse në kohën e shinave që kanë ra e binë vazhdimisht, këtu mushet plët me ujë. Kur qëhet nivelli ujit, I kirit, I bunës këtu nuk kovën asifje ujit. Në këtë rast, që po veni të bacionet për shkarkimet ujnave të edhe të bardha, edhe të zeza, besoj që kja është një zgjidhje e duhur dhe I shola zotit, po dalëm për kësaj situatet shumë problematike. Në një të ardhme të afërt të tjera lagje të Shkodrës, të cilat kanë problemet të ngjashme, do të jenë në fokusin e ndërmarrjes së ujësjellës kanalizime Shkodër, për të kthyer në eficiencë të plot rrjetin e kanalizimeve.